Degradimi i burimeve ujore nga shfrytëzimi i pakriter në gjithë këto vite është kthyer një shqetësim në Shkodër. Situatën e vështirë e pranon edhe prefekti i ri Qarku Shkodër Qes Kmilja, i cili mori pjesë në një takim të sekretariatit teknik të Këshillit Kombëtar të Ujit. Ky takim u realizua për të forcuar rolin e bazenit ujor Drinbun, një bazen ky që vazhdon të dëmtohet, duke sjell her pas here për mbytje. Jemi të gjithë vetëdijshëm se shfrytëzimi pa kriter i burimeve ujore ka krijuar në vite degradim të vazhdueshëm në bazenet ujmëlese të shoqëruar me erozione, duke rritur riskun për përmbytjet në qarkun e Shkodrës dhe më gjerë. Albert Lenja, përgjegjësi i sekretariatit teknik të Këshillit Kombëtar të Ujit, qartë azila të kuptoi se tashmë nuk do të ketë më leje shfrytëzimi për burimet ujore pa kriter, të cilat kanë dëmtuar bazenet ujore. Ky Këshill baseni që shpesh veprimtaria e tij pothuajse nuk ishte qartë, i cili vendos për fatet e ujit tani dhe për të ardhmen për brezat tan. Këshillat e basenit nuk janë një organizim thjesht për të dhënë ca leje dhe për të larguar prej një mbledhje të caktuar, por është ai organizim i cili vendos për fatet e rëndësishme të basenit. Janë pjesë e këtij baseni dhe printarisë së tij e Këshillit basenit, problemi i përmbytjeve ka ikur koha e parë kur në mbledhjet e fillimit thjesht kalojnë në 2-3 leje për disa njëre dhe kaq mjë leja. Sot një pjesë e mirë antarve të Këshillit basen interesojnë që janë planet e menaxhimit. Problemin e menaxhimit të burime ujore, të menaxhimit të integruar të tyre, ta ngrënë një shkallë të lartë dhe mos ta lejojnë atë shkallë që deri tani që burimet ujore shpesh janë burime jetime. U mendua që ky aktivitet të startoj pikërisht nga ky basen, për faktin sepse ky është më i madhi në vend, por edhe për një arsye tjetër sepse janë disa dokumenta që janë në proces dhe janë shumë të rëndësishme që të njihen nga pjesëmarrësit. Gjithashtu një rol të rëndësishëm që ky basen ka është pikërisht sepse ai është një basen ndërkufitar i ndarë me shtetet fqinje. Takimi për menaxhimin e integruar të ujrave ka vijuar pas prezantimeve të para me dyert të mbyllura, ku të pranishëm janë përfaqësues të Bashkisë Shkodër, Inspektoriatit të Mjedisit, Drejtorisë Rajonale të Mjedisit, zonat e mbrojtura apo edhe organizatat të shoqërisë civile. Bazeni ujor Drinbun, ndërmjet të rëndësishmit në vend, vazhdon që të ketë probleme dhe në gjithë këto vite kanë munguar investimet serioze për ta mbrojtur nga dëmtimet.